Çka do më thon grus kur tash dash grua këtë intervistë? Çka do më thon grus? Skip. Skip, çka xhelozon mos shumë ti. Po ai, në kandel ti rrehesh këtu sana. Besoj që dalish me shoqja. Po po po, s'e normal. Jo, por me tu si tu na kërkoj, për pasatin al. A boba s'ka vaksë, boba në rëndë të shtirë. Për dashurit e vërteta nuk zgjosin. Zgjosin, lo veç adën ti. Se në ditë se u ditë këshyrit interes, jo dashnija. Ja në kërë edu një njëre, du që shërë jo që shë në buës. Në pore, në kere. Dirte. Ketë. Kalzëm, pëse dule sot, sonte. Po lohi. Sa që ke këngut spinel që dhe i poshtë, a të ngut qika, a. O, shu se i martum jëm. I martum. I martum e në për ngut qika në shesh. Ja, ka i gore, pëj. Qa dhe mi e thonë grus, ku këta shëtash gruja këtë intervist? Qa dhe mi e thonë grus? Skip. Skip. Po. Mëse këshirë. Mëse këshirë. Mëse më këshirë se e hongra. Po, ke që po. Skom ku flej sonte. Shto? Një me i martum e? Jo, më qëfar ta i gore, pëj. Lidhës. Sa herë e kuni dashurun të rëmë? Po i plët, Ola. Sa herë mundet me dashurun i njëri? Sa herë dashurun i njëri? Po, Ola, po shumë, ma shumë të njerë, kështu që mundet kështu një me. E ti sa herë ki dashurun? Sa është për të fund njerë? Njerë, du më thoni dashurun i? Jam, jam. Qish për hecë dashnija, kalëzëm? Super. Qish e gjete, kalëzëm? Qysh njëftut? Në shkollë, Lolan. Në shkollë, që sajni bashkë? Jem gotë një vetë. Gotë një vetë, e ki të rahtu në herë, kalëzëm? Jo, kërë. Kërë një, bravo, halal. Ja, kërë. Të rahtia a folet? Së folet, se të rahtia është zxedhe, jo gabim. Zxedhje? Zxedhje është. Po nëse të kishtë rahtu, aja kishtë e folë nëjherë? Ja, kërë. A ki të rahtu nëjherë të? Jo, kërë, po nëjherë të? Kërë. Me kohën vetë vetëja, mas mirë ti. E ti saj e vetë vetëja ndashni? 100%. Saj ki butë lumëtur partnerën që i ki në kra? Qa, sa ka mundësi? Sa është e lumëtur ajo me ty? Shumë. Ku për dënë te, shambull? Më thëtë vetë. Qështë thëtë vetë? Po më thëtë që është e lumëtur e sene. Po më kalëzën, qështë ja shprej dashni? Po i pëllët mënyra e se dashni për shambull dhe ishë me dollë me të e se na e sen po pëllët mënyra hi. Qysh e thirë, kalëzëm? A e thirë nëmër, a e thirë shpirt, a e thirë... Jetë. Jetë? Jetë. Pse jetë? Zi, më pëlqenë që ke fjollë. Pëlqenë fjollë e jetë? Po. Dhe me thonë, a ki dashëru edhe para kësojna, në e femën tjetër? Ja, si këto, ja. Si, me thonë ki dashëru. A të shkojnë e herë me të ajo, të regon? Të kush? Te... Iksë, ja, korreq, ja. Korreq. A ki ma të mirë tash? Po, shumë atë mirë. Shumë atë mirë e ki. Nëse eshe e kësë që të intervjë, sa kështë po shef me thonë? Kur qaj, në jetë jungë tërë, në jetë emë, adhe kur që kërkujtë. A ki shef me po e kësën tonë ma mirë së vetën? Ma mirë së vetën, zbësaj kërkur që ko qaj me po. A mundet me gjithë ajo ma të mirë së te? Po, në ashtë të ka mujtë, po zbësaj. Zbësën, pëse zbësën, të regom? Për shfar arsye zbësën? E, da, shumë. Ka zëma. Shumë arsye. Qka ki posë të mirë ti? Lojal, këm nga i gjithë. Lojal? Po, gjithë e me. A ki lutë në herë më në i famën? Ja, kur. Ja, që thotë mire këmë. A ki kojë në herë po në i famën? Po. Për që të famën i kojë? Ishin. Jo, më qëvar të bëzikë. A për kojë që ki tash? Për qëto? Po jena. A të kalonë në herë të regëm? Jo, kur. E pse ki kojtë, kazëm? Po e qështu. Aj pak nervuz, ajem pak shtu, pak anej, pak nej. Dhe më thoni një përlojnë dhe ki fillu ki... Po, ju se veç tema për të, po pëllot tema, tjera adhe shtu. Pëllot tema, kazëm, sot bo nervuz? Kaj qa si shumë, vëlla. Kaj qa si shumë. E, kur del atë vetë, apo me bollë? Po, po gjithë. E ti ato e vetë? Po gjithë. So, 50-50. 50-50. 50-50. Dhe vendosë nash një gjithë sen 50-50. Po. Ja, qatë minut që bojnë ti. Po, po. Aja ty? Aja, i keni shkoku që nuk i besoni shumë një tjetërë, dëshumë një tjetërë? Jo, kërësina, i kena po kërësina, po thjeshtë edhe në është, së edhe në vishme po. Më thonë vishë i majnë ashtu kërësini? Po, ja, kërësh. Ja, për dhe jësaj, besoj si i kërë. Kërë e hi një Instagram, shkojnë a prejtë fundi? Para në sti, vëla, dyjove të ri. Para dyjove të ri. Sa i gjelaz? Ka gjelazë shumë, jam. Në qka gjelazën mas shumë ti? Paj, në kandel, qysh rejeshët. Së të sene. Besoj që delvish me shoqja? Po, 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 se normal. Në më thonë, nuk e len mu vej shkort? Ja, më qartë. Pse? Ja, se lo, ja, se... A ka ndohet në e mu përlo vej shkoku i vejshës? Po, ka ndohet, po që të kone edhe në kuptushëm edhe ajo edhe i nazidhë. Në më thonë, kërgjithon ti mos e vesh që ta e se ka vejsh? Po.
Do më thonë, po të një gojka, e të regom, a i tutesh. Jo, për me tutë si tu nga kërkojt, për pasat i nalë. A boba s'ka bakë, se boba në këmë të shtirë. Të regom, a tutesh e keni mundohë në herë? Po jo, jo, qatë minutë që të shkëm menja mundohë, veç me prishket. Sa besona thone që dashurit e vërteta nuk zgjosin? Zgjosin, Allah veç adën ti. Po thu që zgjosin? Allah, po veç adën. Pse dohet sot kalzëm? Cila mundet më konë njën e pjarë syjeve që sot dohen të rritë? Se ndi të sëudit këshyrit interes, ju dashnija. E ti sa ki interes në dashnin tonë? Jo, s'ka me që në interes. Ja në kërë edu një njëre, duke që shojë jo që shë bëhet. Okej, okay, mes një shiftit, cilë dhe mundet më doshë ma shumë për interes? Femna o moshtë? Femna. Femna? Pse femna? Prish. O, lojmë po. Në qëfar aspekt jëm prish? Shumë ma shumë se në jëm prish, qikat se t'jem. Në qka munën me pos interes vojzat në po, një lidhje? Po, në në kere, që t'u se në materialistë që në... Në pos në e kertë mirë, pos në e femë të mirë? Qa shtu, jo, amë jo shumë i ca, për dodo po t'ojmë. Për dodo? Po, e. Se jo qënë qënë kështu për t'lep. Sa ko dashni në rolisët? Ko, se që s'ko, po edhe s'ko. Edhe ko dhe s'ko, dyjat. Qka t'ka mësu jetë aty? Jetën në përgjithësi në Kosovë, do manë për personalisht për veti për flasë, më kam su në do drejtim me thonë drejtën, po mëre për qështje pune, pa jeta e përdiqme, do manë familjare, gjitha dim tash, do manë, do aspekt, kom pas të cvidat ndryshme. Qka është një element, diçka që ti me ndonë që të ka ndiku ndoshta në personalitetin që e që tash, dhe më thonë që e kim sem kështu gjithë qysh për jetës? Për shënë e në më thonë drejtën tash i kua funit, tash i përna mësën ma shumë, që na në me politikë së merëm, për në ma shumë të rritë dhe popullata për momentin e kanë menin politika në Kosovë përshka këse tarnat e jetë, dhe më në përgjithësi janë shumë nivelin e ullë, popullata është marrë me çështje sociale, më shkurt se sa me probleme të tjera, se këto na kanë ngulfat. Kështu që probleme ka për çdo ditë, për çdo stan, për çdo drejtim, çdo aspekt. Domthon popullata ka probleme të ndryshme. Unë provoj të më thon drejtën tash i kam bukur do vjet. Edhe më ka prumë ma shkurt me thonë drejtën për kështin të unë jetë në jam i komunit dhe ko. E më ka prumë ma shumë thmija këtu. Përshka që smija kërën fakultetin edhe me të ndrejtën ati më shatë s'kam pas ku milion se jetë është total izolume. Jo, vetëm shatën dhe më për në përgjësi në Kosovë edhe pak po merët kë, do më honë, kë politikë me jetën e privatën e për shatë, absolut, s'pa interesë që fa jetët e katastrofët. Kështu që në përgjësin këtu me të ndrejtën problematikë se me gjithë vetën se tash edhe mosha për ndikonë, ti që më thonë, drejtën e problematikë. E juve personalisht, a ma shumë ju ka pëlqyme e tu në Gjakovë, dhe më thonë, a djenë shatë, apo këtu? E, më thonë, drejtën e në Prishtinë, si Prishtinë, me fatë, për fatë ke që unë nuk e dëshroj që shumë. Edhe pse është këtë qyteti e ka hapsirë për jetë, për gjithë shka, po kjo ma shumë për moshën e rejë. Se sa për moshën e vjetë, dhe këto kam gjithë vetën që punojnë, dishka se më thonë, drejtën, me aktivitetet tjera nuk i asë kohë që merësh. Me qëfar aktivitetës që e morë në Gjakovë, gjatë kohë sa e kohë? Me të ndrejtën, unë kam jetu në fshatë, edhe në fshatë ati me të ndrejtën është jeta pak ma e lirë, që ke mujtë me dëpërtu në janë fushë, në shpi, ke punu në dishka aktivitetë bëjësore, jo me dishka tjerë.